Një grup biznesmenësh dhe gazetarësh sportiv të radiotelevizionit shqiptar janë ndalur sot në shkollën e Lozhanit për të dhuruar komplete sportive dhe topa futbolli, basketbolli dhe volejbolli për fëmijët e kësaj shkolle. Iniciativa ka qenë e biznesmenit Agron Zerani, në vazhdim edhe të aktiviteteve të tjera të kryera prej tij në zonën e Devollit, duke u ndalur tashmë pikërisht në shkollën e Lozhanit, ku mbollën edhe disa pemë dekorative të dhuruara prej tij. Kësaj ideje është bashkuar edhe gazetari sportiv Dëfrim Metasani, si dhe biznesmenin Petriti, i cili ka siguruar dhuratat sportive për fëmijët. Është gjëja më e bukur që Zoti Agron Zerani, miku jon, njeriu humanist, ka bërë me gjestin e tij, duke sjell sot në Lozhan pemët që do të mbyllen, janë vendosur nëpër gropa. Por idesë së tij u bashkuam unë dhe miku ynë, Nefir Petriti, i cili na mbështeti financiarisht për të realizuar një dëshirë tonën për të sjell disa dhurata në shkollën e bukur të Lozhanës, falë dhe miqësisë që kemi me drejtorin Zotin Besnik Bedollari. Kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu, krahas falënderimit për dhuratat, premtoi edhe ndërtimin e një terreni sportiv për nxënësit e shkollës së Lozhanit. Bashkia do të shikojë mundësinë një kohë shumë të shpejtë që të kemi edhe një fush futbolli për fëmijët, por duke qenë që jemi në një lëvizje duke marrë disa prona të ushtrisë që ndodhen në Lozhanë afër shkollës, besojmë se njëra nga ato terreni tyre do na shërbej për të bërë një fush futbolli për shkollën e Lozhanit. Dhe besoj që do të jetë një risi pozitive në vazhdim e kësaj mbështetje, të themi, shumë të bukur për nxënësit e shkollës, por edhe mbjellja e pemëve një risi tjetër që po vim në këtë periudhë që fillon dhe sezoni mbjelljes së pemëve në të gjithë vendin. Biznesmenët kanë qenë të kënaqur që iniciativës së tyre ju bashkua edhe kryebashkiaku i Maliqit me premtimin e kryer për fushën e futbollit. Kënaqësi e veçantë fjala e fundit e kryetarit të bashkisë, që kjo spunto e vogël po na shpie në një fushë futbolli. Do mbaj gjallë aktivitetin sportiv, po do jetë spunto edhe për ne për t'ju furnizuar gjithmonë me bazë materiale, me këta armat miq dhe shokër të fuqishëm që un kam. Kënaqësi e madhe që ndodhem midis jush, kënaqësi e madhe për këtë kalamaj. Do të falenderoj drejtorin e shkollës që është munduar kaq bukur e paskarujtë shkollën. Do falenderoj kryetarin e bashkisë që mori pjesë dhe do t'i premtojnë sy të gjithëve këtuje se me shok të mirë, me miq të mirë bëhet gjithçka. Mua do më ketë sponsor nga mbrapa dhe në çdo kohë telefoni tim do t'i bjerë, unë do të ndihmoj që ajo fushë të realizohet. Bravo! Të gjitha dhuratat janë shpërndarë për fëmijët, ndërsa është kryer edhe mbjellja e pemëve në oborin e shkollës.